Për sot do bëjmë një lakror me kulaçka me mëlçi viçi. Përbërësit janë miell, vajolliri, majdanoz, qepë të njoma, udhër, mëlçi viçi, speca, dy lloje specash edhe krip. Do marr në fillim dozën brumin, si zakonisht siç i kemi zënë byreqët me pak ujë dhe me krip. Do e lëm të pushojë dhe ndërkohë do përgatisim gjellën. Për gjellën do marrim do pastrojmë do lajm të gjitha perimet. Do marrim do grim qep të njoma, do grim edhe specat, edhe udhrën, do t'i kaordisim së bashku, ndërkohë do e vëmë dhe mëlçin të zjej më vete, kështë të ketë marrë një valë mëlçia, e marrim dhe presim dhe ata në pjesë të vogla, dhe pasandaj i bashkojmë së bashku me qepët dhe me specat dhe udhrën. Para përfundimit, i rrgullojmë me majdanoz, me krip. Pasandaj, fillojmë hapim petën e lakrorit, do hedhim në mes gjellën dhe do e vëmë të piqet. Të gjitha procedura do t'i shohim përsëri një nga një. E kemi vënë mëlçin që të zihej në tenxhere. Fillojmë përgatisjen e gjellën. Në një tenxhere kemi hedhur vajin e ullirit dhe kemi vënë që të nxehet. Hedhim me të edhe udhrat që kemi grirë më përpara. I japim një kaurdisi të lehtë. Dhe hedhim edhe qepë të njoma të cilat i kemi grirë të këta më përpara. Dhe i kaurdisim së bashku deri sa qepët të zbuten. Tani, si qepa është të zbutur, shtijem në të edhe specat që kemi grirë në kubik. Dhe tani ka urdisim të tre përbërësit së bashku, deri sa të zbuten edhe specat. Ndërkohë, shpojmë vem dhe grim mëlçin e viçit. Tani që është bërë ka urdisja e ullës dhe qepën dhe me specat, edhim edhe mëlçin e viçit të cilën e grim për para dhe këta në kubik. Dhe i ka urdisim së bashku të tre përbërësit. Tani që janë kaurdisur për bërësi së bashku, i edhim edhe një dysë në kota ujë. E lem të zjej. Dhe sa të shteret ujë, mbëlloj me kri, piper të zi dhe me majdanoz. Kanë zjerë mëlqit, edhe ujë ishtë gati duke shterur. Edhim edhe majdanozin që kemi grimë për para. Edhim edhe kripën. Edhim edhe pak piper të zi. Dhe i lem edhe nja 5 minuta sa të lidhin të gjithë përbërësit së bashku. Pasandaj e pikim dhe gjella është gati për të shtruar ke byreku. Tani gjella me mëlçi, me qep, me speca dhe me udhra është ftohur, e kemi zbrazur në një plastike, tani vazhdojmë me shtrimin e byrekut. Kemi hapur petën e parë, që do ta shtrojmë poshtë, kemi marrë dhe një tepsi e kemi lyer me pak vaj, tani shtrojmë petën e parë. Tani vazhdojmë, hapim dhe petën e dytë, të cilën do ta shtrojmë për poshtë dhe byrekut. Për petën e parë, e kemi spërkitur me pak yndyrë, tani shtrojmë edhe petën e dytë. Edhim gjellën që kemi përgatitur më përpara. Vrapim në mënyrë uniforme në të gjithë tepsinë. Por dhe petën e tretë, tani e marrim dhe shtrojmë. Mbi byrekun. Në këtë mënyrë do bëjmë edhe petën e katërt, e cila do jetë edhe përfundimtarja. Dhe petën e fundit e mbledhim me pecë. E shtrojmë edhe petën e fundit sipër në mënyrë uniforme si të gjitha petët e tjera. Dhe fillojmë bëjmë edhe kordonin.
E kemi përfunduar dhe kordonin. Tani i edhim edhe pak yndyrë nga sipër dhe fusim në furrë e pjekim. E kemi përfunduar byrekun me mëlçi, fusim në furrë dhe e pjekim në temperaturën 325 gradë për rreth 1 orë. Byreku me mëlçia është pjekur, është prerë në pjesë trekëndore. Kemi serviru në pjatë byrekun me mëlçi dhe me qepë.